të martën oborre të shumë pejanve, duke shinë si pishina. Si pasoje për mbytjeve banore të komunës së Pejës, po përballen me dëme të mëdha materiale. Kem problem me këtë kanal shumë, që 4 vjetë që e marrë tu. Dhe më thonë, është e 5-6 herë që del kanali për i shtrati, e merë komplet rrugën, po drumin tim e mush fulloj, edhe kem probleme tërës pasëshme. Gjithë natën gati, kene kujtë e sahru këtu, shka ku i vërshimeve për i kanalit. Elementi, problemi kryesor është që dalja ujit nga kanali është mos pastrimi kanalit. Përveç dëmeve materiale, qytetarët u përballen edhe me mungesë të energjisë elektrike. Sa herë kem problem me ujë, trafë në nalët rrima, me kajnat, me ka dy nërë thmija jonë, tu ju në grashtë të zonë, e kajnë gratë me thmijë të veqë, lënë sene, pa rrimë, pa drumë, pa kur zonë, mund zi. Vesh nuk e kam e kanë qitë, nuk vinë me shpatë, nuk vinë me regulua trafën, e me po mësme ujtë aty, se nuk kam problemi madhë. Këtë banorë të dimojmë. Vesh marë, na u dimojmë, me rëthue, me këshyre, vesh marë ata me bojnë, po e gjonë që shtu, ku shëti ka një ujtë atje, jesim pa rrimë. Duke mos përmendur fare problemin e rjetit të kanalizimit, për të cilin ankohen banorët, zëdhën si komunës së Pejës, Faik Zekaj, për vërshimet fajn u alë bjeshkëve. Ta shpëse ka ndohë se kemi bjeshkën ofër. Ka shi, ka borë, që bjen për bjeshkët, vjen jemi qyteti i parë për bjeshkës, ndoshta kjo një për arsyll. Për dëmet që shkaktuan për mbytjet e këtyre ditëve, sipas Zekajt në ditët në vazhdim do të formohet edhe komisioni për vlerësimin e dëmeve materiale dhe kompensimin e tyre.